Në prag të Krishtlindjeve dhe festave të fund vitit është vënë fluksi lartë e migrantësh në pikat e kalimit kufitar. Për të shmangur pritjet e gjata në radhë, Drejtoria Rajonale e Kufirit në qarkun e Korçës ka marrë një seri masash. Në prag të Krishtlindjeve dhe festave të fund vitit është vënë fluksi lartë e migrantësh në pikat e kalimit kufitar. Për të shmangur pritjet e gjata në radhë, Drejtoria Rajonale e Kufirit në qarkun e Korçës ka marrë një seri masash. Në kapshtic nga kjo e martë janë shtuar sportelet në hyrje dhe dalje. Burimet zyrtare pranë Drejtorisë Rajonale të Kufirit thanë se pas kontakteve me palën greke është bërë i mundur kalimi pa probleme i emigrantëve në të dy anët e Kufirit. Vetëm 24 orët e fundit nëpërmjet kapshticës kanë hyrë dhe kanë dalë më shumë se 4100 shtetas shqiptar dhe të huaj. Krahas masave në dogana edhe policia e qarkullimit rrugor ka shtuar patrullimet për parandalimin e aksidenteve në këtë periudhë.